Falem dhe shumë se jelën. Falem derit. Ta shuza, a vidhë në vajë, urim e vitiri, a guzhe më thona ju. Falem derit. Po, guzhe. A ke festu vitin e ri? Po, e festoj. Se na e kina brejnë në halon, është asë është harap? Jo, nuk ka asë të ndaluar. Ju personalisht a kini pi verë? Parimisht, jo, nuk e kam pirë asë njëherë, nuk e pi alkoholit. Po pse përmendet shumë herë vera në Kur'an? Vera në Kur'an përmendet është pije jo dehse. Jo, shpirti nuk vdes. E pse shkruan në një ajet Kur'anit, shkruan çdo shpirt që ka lindur duhet ta shijojë vdekjen? Jo, atje është nefs, nuk është ruh. Trup, shpirtrat ne i kemi si zogun kafaz. Po, kure i rëjmë nga, nga kafazi, zogu fiton liri. Pse vëra me kryes burë se jelë, mi mama mi se jelë. Që shmëra me kryes të hudë në shumë hoqës? Kjo është kryi që katolik. E që shkryi ti katolik me të shpevre? Pse ti u ktheve prej musliman në katolik? Qka që tyri? Une nuk këm qenë musliman kur mu së më thuj e ke qenë musliman. Pse? Ta shë jëmë kudrë o këtyne me mjekra. Pse po mjekra kanë edhe priftat? Ja. E ajë thot, kjo leckë. Ajo i poshtër, ajo i diot. Ato nuk ka gjyq, nuk ka pushtet, sa ato duhet me dënu për jetë. Pse ke thonë që puna ma e keqe edhe ma e rëndë ka qenë si imam, kur ke punu në Gjermoni? Që është, ajo është puna ma primitive që mund të apaj një njeri. Atina që jem gjallë, na kena me shku me janë gjithë në desh, fis në mullë në dëgronë. Nuk ka feja s'ka përti, Zërbërëzën kërësitëtari. Qëfar të veprëm kur shumë i robat të grisura? Për shambull, shpesh eri kem të gjithë njerës të thonë mu kanë grisë robat, mu kanë qohë, robat mu kanë shkuqë. Shpesh shojmë pesha të prerë në formë prekantën. To, kemi një rast të më thëmë, një vajzë nga zona Drenisës. E që nga zonë Drenisë pati thuj brit një kamion në velorë. Ja, mo, babjak. Rajnë qohë, dalë në gjikë oke. Që Shifuti, burimi magjisë nga Shifuti, nga Izraeli, Shifuti i ka bërë magji profet Muhammed Sallam.